Kur jam të nona, po jam të regojnë një njari shumë të shkurt, me qenë se unë e di se në gjithë dërës ju ka një e prit një, apo? Një non e ka pas një gjall pa burë, do të thot i ka vdek baba ati gjallit shumë herët, e ajo e ka rrit prej fillimit të rinë barim. Edhe këto nona, shka qështu i rritin fmit, interesant tash, zakonisht e ditur, se Zotë Gjellë Gjellë u ja vëzhdrip një dituri sikur me pas qenë shumë e shkollume për këshilla ati caroke që ja kanë për mo. Shumë e këshillojnë mirë, interesant, se edhe shumë frigojnë se për i ndodhë diçka, që ti. I dojnë shumë për stepër, s'ka problem. A i gjalli për ruj keni kali. Për ruj keni kali për me shqit shumë shtrejnë. Ashtu i kish met me rakë, shokte ati për ujshin kuval për shqitshin, edhe a i për ruj keni kali me shqit shtrejnë. Mirë po, qashton? Tha unë do t'ja gjoj ditën kalit tem, kur do t'a shes ma shtrejnë se kejt shokt. E kapi kalin e vetë me një ditë mrazi, kur njerëzit prej dorës edhe fërfullimit prej derës së ndilshin, a i tha sot do t'a qesë në pazar se kush i sot së në qetë koval. Veq unë, edhe shkoj, nana vetë është i qoj t'a birë, ku shkojnë sot me kali, tha sot nana e me tha ka me shqit këta. Sot tha ku kush së ndel veç muë. Mas drejke ardhë me gjithë kalit e shpia i shbo sladolet, ardhë u shkrinjit e u gjaku, edhe me nanën e vetë një disa lafe i banën, tha nana e me tha e shqit e birë, tha jo nanë, tha po pse, tha po kur kush si shkonoj nana e me në pazar. Tha, ure birë, tha po ti pse e qitë e sot me shqit kalin, tha në këtë ftoft, e ditë se sot zban kalijot pare, tha jo, tha pse sot si duhet kërkuj o birë, sot kërkuj sa të ju dasht o birë, tha o i nanë, tha, pse këtë lafë s'ma thave sa bale, që këtë kam për qëllim, tha pse këtë lafë s'ma thave sa bale, tha birë o nanës, sa bale tha banjë ke kalijot pare, jo lafë jemë. Tha, shti tha kër e ki pasë kalijet sa të du të pasë, sa të të më pare, tha shti lafi jem banë pare. Tha, shka ta thomë Zabale, tha, ti Zabale a vete u qove, i kështë zgjith kalje, kështë nu shalim, shkove me shi ta gjementi, kështë kur të vene me tableti, kush ma shtrajnë se këtë njës. Tha, Zabale, tha kalijet banë ke pare, jo lafi jem o birë jem. Tha, shti lafi jem banë pare, ha? Pra, kujdes lafit nonës, kujdes lafit babës, kujdes rinit fjales prindit, kujdes shumë fjales prindit, se ato për ti e din shumë ma shumë se ti për veti. Ato për ti e shumë ma shumë din se ti për veti. Edhe pra qka kur të këshilojnë ato ti e nuk janë të dash me të majnë të madhë. Ato se ka në të qëllim asë njëherë, qëllimi ative ashtë që ti mos me gabu heqë. Qëllimi ative ashtë që ti mos të gabojsh. E pra, në dëgjo, kujdes në dëgjo mirë.